Zoti Balla, është 14 maj propozimi juaj tek presidenti Brazilit Lukani? Spari dua të ndaj me ju vlerësimin se presidencës Republikës tashmë është kthyer normaliteti dhe konsultimet e presidentit Republikës, si kryetari i shtetit dhe përfaqësuesi i unitetit kombëtar me partitë politike, jo vetëm për këtë çështje, po për shumë çështje që përfshin kompetencat e presidentit Republikës, duhet të jetë një normalitet i përhershëm. Dhe mendoj që të gjitha partit politike apo palët e tjera duhet të respektojnë pikës pari kompetencën e drejt për drejt presidentit Republikës, që është ai i vetmi autoritet që në zbatim të kodit zgjedhor dhe brënda afatet përcaktuara po prej kodit të përcaktoj se cila do tjetë data e zhvillimit të zgjedhjeve. Një gjë është e sigurt, zgjedhjet mund të zhvillohen brënda afatit 15 prill, 15 maj, dhe natyrshëm duke marrë në vlerësim edhe ndonjë festë zyrtare që mund të bjerë në një prej këtyre afateve. Kështu që ne nuk kemi diskutuar ose nuk kemi qenë të prerë në një propozim tonin apo sugjerim tonin për këtë datë, për një datë caktuar, sepse besojmë që presidenti i Republikës duhet marrë në konsiderat të gjitha propozimet që vinë nga të gjitha partitë politike. Partia Socialiste e Shqipërisë është gjithmonë e gatshme të marrë pjesë në zgjedhje dhe natyrshëm edhe të fitojë ato në secilin prej datave që do t'i dekretonte presidenti i Republikës. Por ajo që unë vërej me një vlerësim maksimal është gatishmëria e presidentit të Republikës për të dëgjuar të gjithë aktorët politikë që pritet të marrin pjesë në zgjedhjet vendore të vitit 2023. Zoti Balla, duhet me një shembull ju nga presidenti Bajram Begaj për të bashkëpunuar edhe me Partinë Demokratike të zotit Berisha, pasi Bajram Begaj ka ftuar nën kryetarin e Partisë Demokratike zoti Jorel Vilutbashi për të konsultuar me të datën e zgjedhjeve. Unë nuk di kë ka pritur zoti Begaj, se nuk mbaj regjistrin e cilit hyn dhe cilit del nga presidenca. Unë di që të gjitha autoritetet në këtë vënd, përfshirë presidentin e Republikës, respektojnë ligjin dhe vendimet e gjykatës. Dhe ju lutem, sigur se do të bëjë zgjedhje në 2023. Ta mbarojmë të falë. Pra, dhe në këtë kënd vështrim, unë mendoj që në kuvendin e Shqipërisë, kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, të Aleancës për Ndryshim apo të grupit për drejtësi dhe integrim janë respektivisht zoti Alibej, zoti Mediu dhe zonja Doda. Tradita e konsultimeve për datën e zgjedhjeve vendore ka qenë traditë ku përfshin konsultimin me kryetarët e grupeve parlamentare. Pastaj, nëse deputetët caktuar kërkojnë takime me presidentin e Republikës, mendoj që edhe nga grupi im parlamentar mund të ketë deputetë që kanë kërkuar takime me presidentin e Republikës, por kjo për këtë çështje pyeti presidentin. Lëbashi ka kërkuar takime. Fal, nuk e di. Nuk e di këtë gjë, pyeti presidentin, unë nuk jam as dhënës i presidentit, as punojësi i protokollit të presidencës. Presidenca është një institucion, dhe nëse ka thirrur zotin Lëbashi, pyeti presidentin. Pyeti presidentin të zotit Berisha. Po këtë s'mund ta them, unë duhet të drejtoni një pyetje presidentit, atë do të them. As presidenti, as kush tjetër nuk mund të dalë mbi vendimet e gjykatave dhe me çështjet e brendshme të një partie politike. Pyesni ata me çfarë statusi kanë qenë, dhe për mua e rëndësishme është që presidenti i Republikës e ka kthyer presidencën në normalitet dhe një institucion ku palët vinë, konsultojnë dhe sugjerojnë, dhe natyrshëm presidenti do të ushtrojë brenda afateve të veta kushtetuese të drejtën e tij për të dekretuar dhe kompetencën e tij për të dekretuar datën e zgjedhjeve vendore. Partia Socialiste e Shqipërisë do të marrë pjesë në zgjedhje vendore të vitit 2023, dhe për t'ju përgjigjur pyetjes kolegës tuaj këtu, natyrshëm që jam i sigurt për një rezultat të shkëlqyer të Partisë Socialiste në zgjedhjet e prillit apo majit, nga 15 prillit deri 15 maj. Zoti Balla, duke qenë se jemi në prag të zgjedhjeve, është rritur Partia Socialiste nga nisma e saj për të ndaluar kandidimin aty që njësi bashkëpunëtorët e sigurimit të shtetit, deri tani s'keni dëzuar këndrat. Tani
ne komunikojmë në mënyrë përditshme bashk me secilin prej jush dhe besoj që brenda javës tjetër për shkak edhe të angazhimeve të mia si kryetar grupi dhe të kolegëve të tjerë të grupit punës që kemi për këtë çështje, është zonja Bushka, zoti Gogu dhe zonja Felaj, të cilët janë duke punuar për draftin përfundimtar, një pjesë e cilit është bërë dhe publik, dhe besoj që brenda javës tjetër do të depozitohet në kuvend për të filluar procedurën. Zoti Balla, tashmë që ka disa propozime konkrete nga ana e Partisë Demokratike për reformën territoriale, a e ka të qartë Partia Socialiste se çfarë kërkon dhe si konsideroni këto propozime 92 bashki? 94. 94. Kërkoj mirë kuptimin tuaj që për këtë çështje të referoni qëndrimeve të mia të kahershme. Por në respekt të kompetencave dhe të vendimarrjes kuvendit të Shqipërisë për të zgjeruar afatin e veprimtarisë të këtij komisioni reforme territoriale, të presim këndvështrimet e të gjitha palëve të përfshirë në të komision dhe kërkesa ime edhe për kolegët e opozitës që insistojnë në propozimin e tyre është që në demokraci asnjëra prej palëve nuk mund të imponohet. Natyrshëm që shumica ka gjithmonë të drejtën të le të themi në fund në mungesë të gjetjes një konsensusi të ushtroj të drejtën që jep fakti të qenit shumicë. Kështu që unë do hezitoja sot ju jepja një përgjigje, por mirë pres që të gjithë antarët e komisionit të vazhdojnë punën e tyre, po bëjnë një punë të shkëlqyer dhe natyrshëm t'i lëm sa më shumë vend ekspertëve të flasin për këtë çështje. Do të bëhet në atë arsye pse jeni të sigurt se do fitoni zgjedhjet? Po do më duhesh një dy ditë të flisja për këtë çështje dhe ne do të kemi nesër dhe pas nesër një raportim të ri të 60-59 kryetarëve dhe kryetareve të bashkive në një takim që tashmë po kthehet në, do ta thoja unë, në një traditë dhe një eksperiencë të shkëlqyer. Kështu që në këtë këndvështrim mendoj që do të kemi kohë të flasim, por në secilën prej bashkive ku qeverisë Partia Socialiste ne kemi bërë një punë të shkëlqyer në dobi të përmirësimit të shërbimeve ndaj qytetarëve. Natyrshëm që gjithmonë ka vend për të bërë më shumë, por një gjë është e sigurt dhe besoj që çdo shqiptare e di. Partia Socialiste e Shqipërisë, ne nuk kemi më të mirë, po më të mirë se ne nuk ka. Zoti Balla, ju lutem përvjuar pak pyetjen e Enkeledës. Ju tha që jeni të bindur dhe të vendosur për të larguar spionet nga politika, por numri 2 Partisë Socialiste Damian Gjykmuri ka deklaruar që kjo është pothuajse pamundur për ta bërë pasi nuk na lejon vendimin e gjykatës kushtetuese. Keni diskutuar me zotin Gjykmuri për këtë çështje? Kjo është një çështje që juristët kanë këndvështrimet e tyre dhe unë i respektoj, sepse në fund fundit ajo që duhet të dali në fund të këtij procesi është diçka e konsultuar më së miri. Por ne do të hecim me këtë propozim si një nevojë që ka mbështetjen e një shumice dërmuese të qytetarëve shqiptar. Historia 30 vjeçare që persona të përfshirë në një prej instrumenteve më mizore të regjimit, sikurse ishte sigurimi i shtetit, të vazhdojnë të sillen sikur e kanë hedhur lumin dhe natyrshëm që të vazhdojnë të ngjiten në majat e hierarkisë shtetërore të këtij vendi, duhet marrë fund. Dhe besoj që ju televizionet keni gjithë hapësirën të dilni në rrugët e qytetit të Tiranës apo ku doni dhe të bëni vox pop e sa doni dhe të kuptoni se sa e pritshme është nga qytetarët një lloj do ta quaj unë hapje tërësore të gjitha dosjeve dhe ne do ta mbështesim propozimin që ka ardhur nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike për një hapje të dosjeve të bashkëpunëtorëve të sigurimit të shtetit brenda disa rregullave sipas eksperiencave më të mira ndërkombëtare. Dhe natyrshëm
Un vazhdoj të insistoj për nevojen e një moratoriumi, do ta quaj un, të aksesit në pozicionet të larta shtetërore të personave të cilët përmes veprimeve të tyre si bashkëpunëtorë të sigurisë së shtetit kanë shkatëruar jetën e shumë shqiptarëve dhe shqiptareve gjatë regjimit. Ka institucione, ka institucione, lutem. Dhe pra, çkohsa nuk ekziston një vendim gjykatë që ti ke bashkëpunëtor nëpërmjet dhunës apo i detyruar? Leda. Tu mbrapa është institucioni president Republikës, unë nuk kam marrur të bëj konferencë për shtyp. Unë nuk kam marrur të bëj konferencë për shtyp tek institucioni president Republikës. Do të kemi ditë boll të flasim tani, hajde se kemi seancë plenare dhe do flasim atë.